të ndihmuar familjarët e viktimave për të nxjerrur ata të cilët ende janë në ndërmada dhe gjithashtu për ata të cilët kanë ngelur pakun mbi kokë e në gjendje të rëndë, me qenë se u është orientuar tërësisht dinamika shoqërore e jetësore që t'ja dalin sa më kollaj në këtë kohë të vështirë, jo vetëm për ta, po për mbarë popullin tonë, i cili është ngritur me këmbë dhe ka dëshmuar që jemi tëm solidarë. Unë i falenderoj pjesëtarët edhe tri uniformave, ju të blertë dhe të bardë për përkushtimin, angazhimin e tyre papushim e të papushim. Zoti Kurti, një numër ma ka më nëshemi, jash vendosur drejtë Kosovës, a kemi një numër për praktika, jash vendosur drejtë përshpimës për Gjakovës, për Zeninë? Është e vërtet që gjithandej qytetet e Kosovës dëgjojmë për familjet të ndryshme nga zona e Durrësit që kanë ardhur në Kosovë. Unë nuk kam një shifër të saktë për këtë, mirë po ne duhet të ndihmojmë e mbështesim njëri tjetrin dhe për këtë gjë populli prim, jo politika. Pra është populli veta i cili i hap dyert. Politika duhet të ndihmoj popullin, nuk ka nevojë të bëj fare aty. Veç se vullnetarizmi dhe solidariteti popullor ka nevojë më pastaj për dy ushtrit tona, për dy policit tona, për mjekët e dy vendeve tona, në mënyrë që efikasitetit jetë më i lartë, rezultatet jetë më të mira. Pra edhe krumbullimi ndihmave, edhe transporti, edhe shpërndarja e tyre, ushtrit e bëjnë më së miri, e besoj që pushtetet vendore do të ndihmojnë me statistika më të mira, ndërkohë që populli po e kryen punën e bojaris dhe mikpritjes së pakës. Në këtë shtëpi që kanë hapur dyrë në Kosovë, ashtu si shqiptarët në hapën gjatë luftës, a është zhvillja më e mirë një shpërngulje të quajmë, nëse do këtë një hapje masive, si që edhe duke se po ndodhë, është zhvillja më e mirë që shqiptarët të shpërngulen drejtë Kosovës, apo duhet gjithë një zhvillje tjetër që shqiptarët të rinë në punët, apo në shkollat ku brenda vendit, si mund të ndihmojë Kosova më mirë në të drejtim, edhe në organizimin më pas? Nuk më përket mua të vlerësoj se cila është rruga më e mirë në këtë aspekt. Mirë po, populli po tregon solidaritet dhe do të duhej që institucionet, qeverit, ta organizojë sa më mirë këtë gjë. Besoj që nuk duhet të bie për kushtimi sepse mund të duket që ka rënë rreziku, me qenë se njerëzit duhet të vazhdojnë të jetojnë e punojnë, e ndërkohë që kanë kushte shumë të vështira sa para tërmetit, edhe pse mund të kenë shkëtuar gjallë e pandemisë, dhe që të mos kemi elemente të një krize humanitare, duhet që institucionet, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe qendrore, edhe vendore, të ndihmojnë shqiptarët fatalisht. Faleminderit.